veni që më ka përkrah më shumë, edhe ta unë veni Kosovës, Kozakun e do dhe e përkrajnë shumë, edhe unë e du shumë Kosovën, edhe do boj, vetëm se më keni nëzirë në për internetet, se kur kam shak Kosovën, mu se kam shak kur Kosovën, kur se kam shak, kam qenë të shak një person, e din shumë njerës, edhe kam e bo këtë UÇK, për tënë Kosovarët, dhe me thënë, shqiptarët e Kosovës, o Altin Mejdani, gangster jerëll, Prite lojën, e, bojni kretë follow, Altin Mejdanin e kam lojën 9:30. Edhe për ju, Kosovës, pa lekin i panu i video, kur kam thonë, kur kam qenë të folë, pos kam qenë të folë për Kosovën, mëre, kanë mëntu shkërdatët. Edhe, ma boni alal, po unë kur nuk më të shaj atë dhe unë ti. Shku që keni me pak tu, UÇK kam e shkrujtër, për kretë Kosovën, UÇK këtur, unë jam patriot të mamër. Më i famë shmi do e ketë shkrujt me këtu, UÇK. Askur se ka, veç mundi të ta kemi pari, nga repista, edhe nga këtat famshme. Ku është donë zi ta lidhim?